besoj duke parë gjithë situatën dhe faktet që kanë dalë në media, në lajme dhe vendimin e gjukatës që ju e keni, faktën dispozitivin që fletë për lirimin dhe shkashet e lirimin, duke referuar dhe nenit 59 të fraksion në atë kodit penal që fletë mm -hmm. për rastet kur kam betur më pak se 2 vite dënim dhe rastet e tjera, kushtet e tjera familjare dhe kur flasim për rezikë të ullët të veprës dhe të autorit, në këtë raste, mendoj që gjukat e Elbasanit në këndëvështrimin tim ka kryer detyren si pas ligjit për të caktuar pjesën e mbetur të kohës së dënimit që është një vite 7 muaj, si që tha avokati në shpij, në arës shpije mm -hmm. pra shëndrim shpij është dhe titulli i, i këti nenit kodit përnat pra jemi besoj në kushtë ligjore duke par që dhe gjushtare që e ka dhënë uh, vendimin është një gjushtare profesioniste që e ka kaluar uh, kalu në këndështrimin tim, duke parë dhe qështje tjera, dhe mm -hmm. uh, diskutimi besoj nuk mbetet të kjo qështje. Mbetet të qështje tjera, ose të problematika që ka patë zoti uh, Tahiri, si që tha dhe eni, pra uh, dhe uh, diskutimet në media këto dit, lidhen me veprën penale të trafiku në të drogës, e cila nga gjukata apelit, u rëzua, pasi u dënua për shpërdorim dhe tyre me pasoj kanabizim në vëndit nuk u dënu asë për grupë të strukturuar kriminal, Qart. si që kërkoj prokuroria dhe asë për trafik në po, droge. Do të flasim edhe për atë avokat, për para prakisht e të të pyre sa, a janë të shpeshta këto kërkesat të qytetarve, sigurisht për ata që plotsojnë dy vitet e mbetura të burgimit, dhe a ja arin ata që të marin, lirin, si shë ndodhi me rasin e ishë ministrit? Shiko, drecësia shqiptare ka probleme. Kjo është ditur, ka 30 vite, është bërë një reform drecësi për të zidur problemet e drecësis shqiptare. Uh, Fakti që shumë të dënuar kërkojnë lirin para kohë me kusht, siç është rastin fjal, mm -hmm. ose lirin me kusht, është një drejt procedurale të tyre. Nuk them, nuk mund të them që jepet në gjitha rast.